Nocionin filozofik të hapësirës publike e përkufizoi në mënyrë më të plot filozofi gjerman Jürgen Habermas. Në veprën e tij, hapësira publike, arkeologia e publicitetit si dimension ndërtues i shoqërisë njerëzore, që u botua në vitin 1962, ai shkruante se hapësira publike është procesi gjatë të cilit publiku i përbër nga individ që mendojnë me arsyen e tyre, përshtat sferën publike të kontroluar nga autoriteti dhe e transformon në një sferë ku kritika ushtrohet kundër pushtetit shtetëror. Mëtej ai tregon se si nga mesjeta dhe këtej debatet për idet kaluan nga sfera familjare në klube dhe mjedise komunitare dhe erdhën deri te hapësira e lirë në të cilën media, sidomos, luan një rol të madh në shkëmbimin e ideve, por edhe institucionet e tjera ku arsye individuale bëhet publike. Hapësira publike është vëndi ku shkëmbehen idet, por edhe vëndi ku media i transmiton ato dhe ku principi konsumit dhe i tregut është bërë thelbësor. Pra, vini re. Hapësira publike është vëndi i publikut që me anë të mekanizmave të komunikimit apo të opinioneve kontrolon dhe kritikon punët e shtetit. Naturisht, sot, ky koncept është pasuruar dhe hapësira publike është fragmentarizuar dhe ndarë në shumë pjesë. Po, çfar po ndodh në hapësirën tonë publike? Prej disa kohësh, Sali Berisha ka zaptuar skenën e hapësirës publike politike, duke përjashtuar dialogun si formë të komunikimit dhe po aplikon monologun dhe akuzën si mënyra për të luftuar kundështarin politik. Që prej ditës kur vendosi të akmeret ndaj vendimit të Departamentit të Jashtëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të sekretarit Blinken që e shpallën atë, fëmijët e tij dhe gruan si të përfshirë në afera korruptive thelbësore, si shantazhues të drejtësisë dhe minues të demokracisë, hapësira publike politike shqiptare në pjesën më të madhe është kthyer në një skenë ku aktron vetëm një aktor, që këtu me një fjalor të rënduar ai shfryn gjithë akuzat që i ndërton sipas principit se ndaj kundërshtarit mund të përdorësh gjithçka dhe çdo mjet. Ligjërimi Sali Berishës dhe atyre që ndjekin apo që riprodhohen përmes fjalëve të tij është një makth gjusor, sepse po e deformon hapësirën publike, e cila në një vënd normal duhet ruajtur dhe mbrojtur, sepse është vëndi i përbashkët dhe nuk mund të zihet me forcë nga askush. Hapësira publike është vëndi ku ne të gjithë takohemi përmes ligjërimit dhe përdorim atë për të ballafaquar me punët e shtetit. Shoqëria njerëzore mbahet në këmbë dhe funksionon përmes gjuhës, përmes ligjërimit, që ato e ushtrojnë në disa rrafshe, në rrafshin politik përmes ligjërimit të aktorëve politik, në parlament, në qeveri, në institucionet lokale, ligjërimi juridik që shtrihet në institucionet ligjore të drejtësisë, ligjërimi edukativ shkencor në mjediset arsimore e kështu me radhë. Zhvillimi i vrullshëm i internetit dhe krijimi pafund i rrjeteve sociale ka mundësuar që gjithçka dhe gjithkusht të gjendet në të njëjtën hapësirë, duke biseduar, komentuar, shar apo lëvduar X person, X ngjarje e kështu me radhë. Nga pikpamja institucionale, shoqëria projektohet sidomos në parlament dhe në qeveri, në mënyrë që ekonomia të lëvizë, shoqëria po ashtu që punët të ecin, pra që mekanizmi social të vihet në punë, qytetarët i delegojnë të drejtat e tyre te të zgjedhurit. Këta të fundit na shfaqen përmes dy grupeve të mëdha që janë pozita dhe opozita. Nga dialogu mes tyre, ne marrim vesh se si ecin punët në këtë vend dhe vendosim më pas se si do të jetë raporti pozit-opozit në zgjedhjet e ardhshme. Betimi i parë dhe i vetëm i të zgjedhurve duhet të jetë interesi publik. Dhe kur themi interes publik, kemi parasysh gjithë publikun. Të zgjedhurit në çdo vend të botës janë nën presionin e opinionit publik dhe shfaqen shumë rrallë në hapësirën publike, sepse aty është vendi ku opinioni i bën gjyqin elektoral gjithë secilit. Ndaj politikanët dhe të zgjedhurit duhet të shfaqen në të përgjegjshëm dhe kokulur. Kështu duhet të ndodhë në një shoqëri normale. Mirë po te ne, Sali Berisha ka të kaluar çdo parashikim, që kur ishte Lulzim Basha në krye të PD-s, ai e nxiste atë për aksione dhe për pushtimin e hapësirës publike në mënyrë të dhunshme nganjëherë. Opozita shqiptare e Lulzim Bashës e frymzuar nga Sali Berisha e dëmtoi disa herë hapësirën publike duke përdorur jo vetëm një ligjërim jo të përshtatshëm, por edhe duke kryer aksione brutale si plakadanët mbi kryeministri apo si bllokimi rrugëve në zgjedhjet lokale që më pas i braktisi. Mëtej, kur u detyrua ta nxirrte jashtë PD-s Sali Berishën, dhuna që kishte ushtruar vetë mbi institucionet publike dhe ndotjen që kishte shkaktuar vetë mbi këtë hapësirë, Lulzim Basha e provoi në kurrizë të tij.
Berisha i utur me qysqi dhe vare, dhe ai rinte mbyllur brënda godinës e ish shqupit. Ishte pamja më e rëndë që tregonte dhunimin e hapësirës publike në demokraci. E njëta gjë po ndodh në parlament, ku ndjekësit e Berishës kanë vendosur që të bëjnë obstruksionizëm. Obstruksionizmi është një aksion i përdorur në parlament, por bëhet rrallë dhe për një arsye madhore, ai nuk mund të jetë mënyrë sjelljeje. Hapësira publike është një skenë ku aktorët dhe spektatorët, megjithëse nuk shihen në sy, janë përballë. Është vendi ku këto dy kategori ndrojnë vendet dhe rolet. Kjo ndodh sa herë që kemi zgjedhje. Nëse aktorët që përdhosin dhe ndotin skenën ku ndodhet hapësira publike vazhdojnë të mos llogarisin edhe publikun, atëherë duhet ta dinë se kur publiku të ngjitet në skenë, do t'u heqë atyre të drejtën që të përdorin atë. Thënë me fjalë të tjera, do t'i detyroj që të enden rrugëve duke përdhosur jo vetëm hapësirën publike në kuptimin filozofik, por edhe hapësirën urbane në kuptimin real.